Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Fshatari Anglez që jetoj 100 vjetë zbulon sekretin, ja i laci i lasht që duhet të apini gjdo dit, për një kote gjatë besoje se gratë norvegjese ja detyronin gjurën e tyre të bukur kësaj pijeje edhe mje ku i ndëruar Pavo Ariola e këshiloj për një jetë të gjatë dhe sa më cilësore. Ndërsa Thomas Parr, një fshatar i për ullur francez që supozohet se jetoj 152 vjeq, është prova se hira arrin që të bëj mrekulli për shëndetin, a i ishte i njohur për të pyrhirë gjdo di dhe ishte krenar për të. Kjo ushqim është i përstachëm që nga lindja deri në pleqëri, edhe për shkak të njash që ka me qumshtin e nënës, mundet të përdoret edhe si suplement në dietën e foshnjave. Hira në formën e saj, originale është një lëngi cili përmban më pak se 1% proteina dhe mbi 93% uj. Për bërstit kryesor të hirës janë kaliumi, Natriumi, magnezi, fosfori, hekuri dhe zinku, bakri, kobalti, mangani, molibdeni, vitaminat, enzimat e vlefshme dhe aminoacide. Vetëm 26 kalori përmban në 100 gram hirë. Kjo është arsueja pëse ajo është veçanërisht e përstaqme për humbje peshe. Pia më e shëndechme për një mëlqi të sëmurë. Një mëlqi e pastër është që ilësi shëndetit të mirë dhe hira është një pastruet si fuqishëm i mëlqist. Nëse vuani nga ndë një sëmundje e mëlqist pini hirë regullisht, hira përmban beta-lactoglobulin e cila furnizon trupin me aminoacide të quajtor BCAA të cila ndihmojnë ndjeshëm me sëmundje të avancuara të mëlqist dhe një kohësisht, Si pas ekspertëve, plotostimi i BCAA dihmon njërzit me ciros që të jetojnë më gjatë dhe më mirë. Alfa lakto, albumina e cila përmban hirë është e pasur me aminoacidin esencial triptofan i njohur për regullimin e gjumi dhe për e humorit, është i pasur me imunoglobulina dhe lizozome që forcojnë imunitetin. Gjo që është shumë e dobishme në hepatitin kronik, një përbërës me rëndësit të pachmuar për ata, mëlqia e të cilve është e ndjeshme ndaj këti, inflamacioni. Hira është plot me cistein për të cilën trupi ka nevoj për të prodhuar glutationi cili është një antioksidant që mbron trupin nga inflamacioni dhe toksinat. Nivele të cisteinës janë shumë të ullëta të këpacientët me hepatit C, gjë e cila për keqëson dëmtimin e mëlqis. Gjersisht, glutation është një antioksidant i fuqishëm që ndihmon me problemet me gjëndrën tiroide. Inflamacion kronik, së mundje të zemrës të këqia, sklerozën e shumë fish dhe së mundje në Parkinsonit, për që ndru e dhe për humbje peshe. Nëse luani intensivisht sport, po përpiqeni të humbisni pesh, jeni nën stres ose vuani nga një sëmundje e rëndë, jira duhet të jetë pjesë e menusë tuaj të përdiqme. Jira është e pasur me elektrolite, hidraton në mënyrë të shkëllqyër trupin, jep më shumë energji, ndaj është e përstachme më shumë se pjetë energjike. Hira është lënda e parë kryesore për prodhimin e proteinave të cila, si që dini, janë një pjesë e pashmangshme e dietës së gjdo sportisti. Ndaj, konsumimi hirës mundëson rikuperim dhe rritje më të shpejt të muskujve pas stërvitjes, reduktor në reksi dhe nëzit humbjene peshës. A i gjithashtu kontribon në shëndetin, arterial dhe venoz pasi ulë glukozë në gjak dhe presionin e gjakut, tregojnë hullumtimet. Fatkesisht e jetës modernës i obeziteti, presioni i lartë i gjakut dhe po ashtu lodhja dhe stresi, mundë që të lehtësohen nga konsumimi i regull të hirës. Po ashtu është një lachë popullor për tretjen. Acidi laktik e cili postedon hira redukton numrin e te për të kërpudhave dhe baktereve në zdorët dhe pëhashin e ullët të ti, inkurajon punën e tyre. Konsumimi regu të rekomandohet për kapslëk, fryërje, spazma, divertikulit dhe inflamacionin kronik të zdorëve. Ky i la që i vjetër populor mundet që të ndihmojnë djeshëm për lodhjet kronike dhe për stresin obezitetin dhe mbingrënjen, presionin e lartë gjak, kutë dhe ullin e imunitetit, probleme me stomakun, sëmundjit e mëlqis dhe pastrimin e trupit nga toksinat. Gjoja më e mirë për është nërse ju mund të apërgatis një atë vetë nga qumë shtipa përpunuar vendas ose të blini në dyqane apo edhe të merni nga prodhuesit vendas. Hira e dhisë është më e mira, por edhe ajo e lopës është e mirë. Gjëja më e rëndësishme është se këto janë kafë që nuk pompohen me hormone. Me nga 10 litra qumë është përftohet 1 kg djathë dhe 9 litra hirë. Gjithashtu, për shkak se ka veti diuretike rekomandohet fillimisht pjirja hirës me moderim, por mund të apini 3 herë në ditë për 1.5 dl dhe gradualisht mund të arrisni këto dozë, në një litër në ditë. Nëse keni dispepsi, thjesht përzieni një lugë çaj hir në një gotë me ujë dhe pieni atë përpara çdo vakti. Përveç trajtimit, hira mund të përdoret gjithashtu për kujdesin e jashtëm të lëkurës në përgatitjen e produkteve të bukës dhe në ushqimin e kafshëve shtëpiake. Gjithashtu keni dëgjuar edhe shumë për hirën, dhe hira është një lëng i cili për të nëzirë më të mirën nga kjo pije, ekspertët këshilojnë që të pini maksimali rëgjusëm dhe në një liter hirë në ditë dhe nëse do një maksimumin e efektit atëherë për do një hirën e qumshti të vizë. Pioneri i kërkimeve për sistemin imunitar, Eli Metknikov, Një kosti ishtë fitu e si qmimit Nobel në psikologi dhe mjekësim më 1908 e ka vlerësuar së te përmi futjen në djetën e përdiqme të hirës, i quaj të ndryshe babaj i imunitetit mes naturale, a i ka thënë se hira ka një efekt të pak rastu e shumë në sistemin gastrik. Je gjatsia dhe mos prekja banorve të kaukazit, Nga tuberkulozi dhe tumoret i atribohen pikërisht konsumimit të hirës nga kjo popullësi. Hira bërë një pun të shkëllqyër duke pastruar veshkat, madje në disa raste, duke shkryre dhe gurët në to. Nuk është rastësisht pse doktorët e rekomandojnë masivisht konsumimin e hirës të këpacientët e sëmur me veshka. Largon helmet nga mëlqia, Mëlqia është një organ i shkëllqyër i vetmi në trupin e një i cili ka fuqin e rigenerimit. Ky organ kryen një thërë funksion e rëndëstishme në trup, për të ambajtur atë sa më të shëndechëm. Studimet të ndryshme kanë treguar se për të cilët janë të nëzjer nga hira, sidomos proteinat e hirës kanë veti mikrobiale dhe antivirale dhe forcojnë sistemin imunitarë, madje munden edhe të mbrojnë nga së mundjet kardiovaskulare dhe rrisin performansën e aktivitetit fizik. Kjo pje e varfër në pamje, por jo në përmbajtje ka beta laktogobulin e cila furnizon organismin me aminothartirat BCAA të cilat ndihmojnë të esë mundjet e avancuara të mëlqistë të stëmurve nga të thatit, u mundëson gjithashtu që të bëjnë jetë më të gjatë dhe më të cilësore. Kira nuk ka asë një arstuje që të mos jetë kryepia juaj dhe gjithashtu ajo tonifikon muskuj dhe ka efekt do bëstues, forcon kocka dhe pengon osteoporozën, regulon indyren e tepërt në gjak, largon stresin. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat video ton. tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.